Një vendim i trishtuar për ne, ai i Partisë Demokratike për të mos hyrë në zgjedhje, por ne do t'i njohim këtë zgjedhje. Një qëndrim i tillë vjen nga ambasadorja gjermane në Shqipëri Susan Schulz. Ambasadorja veçoi edhe një herë qëndrimin e ministrit të jashtëm gjerman, Sigmar Gabriel. Sikurse u konstatua dhe u shpreh ministri i jashtëm federal, zoti Gabriel, para rreth 2 javësh, ne shpresojmë shumë që procesi zgjedhor të mund të zhvillohet në periudhën apo në momentin kohor të dekretuar nga presidenti i Republikës. Shpresojmë që në këtë proces zgjedhor të mund të marrin pjesë sa më shumë parti politike që të jetë e mundur. Nëse Partia Demokratike dhe partitë tjera opozitare vazhdojnë të mbeten në qendrimin e tyre për të mos marrë pjesë në procesin zgjedhor, ky është një vendim i trishtuar për ne, por ne do t'i njohim të zgjedhje. Ambasadori përcolli këto mesazhe teksa ndodhi në Ministrinë e Energjisë për firmosjen e marrëveshjes Programi për Rinovimin e Konvikteve në Kampusin Universitar të Tiranës, sipas parimit të eficiencës energjetike, faza e dytë.